Zonja dhe zotri, minë, peshë dhe hartuca, mirë se vini në Discord Gota në Tullbenja 3. Ndryshe nga videot e tjera që ju mund shihni në YouTube, ne përpiqemi që t'ju sillim jo vetëm talentet më të mira dhe më cilësore në YouTube-in shqiptar, por edhe një prodhim shumë më cilësor multimilion lekësh që Kristi e bën falas në këmbim të 3 muajve dhimbje dhe vuajtje. Kristi jam unë me qëra fjala. Do thoni ju, jo po Discord Got Talent i kaluar nuk bëri dot 1000 like, jo po pse po bën treshin, jo po kur do e marrim bonusin e vitit rit të pensionit. Nuk është se po m'plas forte që ta dini. Bëj kur ndeget më këto videot. Dhe me qëra fjala, shkoni bëni pak subscribe aty poshtë qoftë doni më shumë video të bukura si këto këtu. Si ju majtaj çik gjatë. Kalim te kyria jone jashtëzakonshme, që ju me shumë mundësi është hera parë që i shihni. Jemi aq original saqë nuk i keni parë me asnjë vend tjetër. Sinqerisht, nuk ta dhem. Nuk kam qenë ndonjëherë më kaq serioz në këto momente. Nëse kalim me jurin ton të parë. Ersi! Nazisti tipik ala Gjerman. Ndjenjat e ti patriotike për Shqiprin janë si ngriva shkriva sa herlun Gjermania në botëror. Er sezoni ti i tret që a i merë pjesë e juri në skenën e Discord Got Talent Albania. Sa që po kalbet a kariga shkreta të tavolina. Dhe si çdo sezon tjetër, këj njeri nuk e di thesh hapit. Si fillim dhe mja përshë autograf. Falë zotit këj konkurs për organizohet online se nuk e di se këtë do kishtë arraf më para Ersi, mua apo konkurentet e tjerë. Vi këna! Era sa e parë si uri në Discord Got Talent Albania. Arsyeja fort pësa jo është këtu me ne, nuk ishte noizit, por dëshira e saj për të infiltruar në Discord Got Talentin e parë si një konkurente maskuar. Më vonë si një intervistuese, e tani si uri. Gjithashtu ajo është e motra e lefteri që jazit edhe e motra tone. Arsyeja pëse dhe përdore një bresh në vënd vikenës është se... Jo, prit se dhe a thejme tani se është histori e bukur, por rrë pra ta shi më prek, o vike më prek me dhe po ik pra ta shi o... Vikena është pjesë iluminatë. Që e thu njezë o idiot? Mirë, na fal. A do të shohim sot anën e sajtë brisht, apo të erët, mbetet për të zbuluar. Al Kingzi, aka si që qua jon, Elison Baliu, emigranti vetëm i cili thot du të kthehem në Shqipëri se është më mirë. Nuk e di domethënë se kujt i bie fatin këtë botë. Fansi numër 1 i Noizit ke saj dhe Fatmira Breçani. Gjithashtu edhe simpi më i madh i Tajnës edhe Ship Gaming. Duhet ta thoja këtë ose më vjen keq. YouTuberi më shumë shikueshmëri këtu midis nesh. Nuk e di pse po përpiqem me këtë ritëm, por e dim që vetëm me audienca sonit i shef këto video. Francezi më i rrjedhshëm që kam hasur, madje më i rrjedhshëm se atipi e kërë të sheja. L'expérience de l'Albanie dans la résolution des conflits et la promotion de la réconciliation. Gjithashtu edhe kam zali i vetëm në YouTube-in shqiptar që ju i quani për ge dhe doni ta lidhni me zorna Gongashi. Mos kujtoni se nuk i shohim komentet. Dhe tani, mirëprisni të zotin e shtëpisë. Fisti! Elbasaniu juaj i preferuar. I vetmi që shihni këtu që s'ka emigruar jashtë Shqipërisë, sepse do shumë më dheu, po shumë më dheu. I ti në Shqipëri? E më mirë të paktën unë jam i lumtur në Shqipëri. Okay, lese, po tallem. Editori më i mirë në YouTube shqiptar. Fakt, jo më i mirë, po i vetmi që ka nervat editoj 3 orë video brenda 3 muajve. Me qenë fjala, kjo video është regjistruar me 18 mars, një ditë para ditëlindjes time. Ja, ja. Shumërime për ty. Shumërime për telefoni. Shumërime për ty. Hajde Discord, hajde. Debile. Discord. Shihni Instagram-un. Se kalove mirë. Edhe shihni pak datën kur është publikuar kjo video që po shihni tani. Jo, thjesht shihni pak, ule poshtë ta dim kshu kot. Pikërisht për këtë e kisha fjalën. Largoni gjyshet sepse ky derë seksi është gati t'ju arrëmbeje. Në me qëra fjalla, ky derë seksi jam unë, personi që po fletë si për kësa indreve. Me ka që keni një ide se kush jemi dhe pse e dini e shikot të mlodhi mu. Dhe zhdo kemi edhe Ardin dhe Henry TV që do jene prapa skena. Hello! Mirë mbrëma. Edhe pa humbur kohë dhe t'filloj Discord Got Talent Albania 3. Përshëndetje Arenz, mirë se erdhën në skenën më të madhe në YouTube në shqiptar. Arenz, mund t'a eqesh mikrofonin Arenz. Arenz, je mirë? Je gjallë Arenz. Hello. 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 Po ky, po që është vjen Robi kështu më zë. Pyeta ti prapë. Ka ikë me pita ju, ne gjë dhe se di. Përshëndetje Aron, mirë se erdhën në skenën më të madhe në YouTube i shqiptar. O Aron, hajde këtu. Ka turp më çon. Hello, a ke mikrofon po le turpin.
Ço talenti ke ti Aron, ço të na paraqesh. Çfarë mund të paraqesh për shemb? Volet, volet. Po zot viçi përgatitur këtu. Kina katë ti po. Shumë tjerë. Dinxilushëm, di me këtu. Ço dinxilushë. Ik pierdo, a ti le. A ke ai talent, ço talenti ke? Ke ai gjë. Nuk ke një kulturë. Do të na i gjë, do na thosh ai poezi ço do bësh. Ja. Ja si gjë. Mos e bëj disconnect. Përshëndetje Lulzim Basha. E ka Bori Basha, jo Lulzim Basha. Afrisha. Çfarë talenti ke ti? Humorist në kod pjesë. Do e nisësh vet apo? Po më po, është i bërë talent shumë me një tilde, ke parasysh nuk e di. E shkon një unë këtu do të shkoj. Jam i interesuar. Qysh pëlqen më pikë kontakt në DM. Nëse vazhdojmë. Kishte zonë shumë toll ky tipi, është kokë doktorit, doktori ka me dildo ta. Edhe dhe i bësh shu jëgo edhe të trashet zoni, ja kupton? Për shkon kërë në shpje, mera të LSI për dolapit e i këm punë se këtë qikë punë për dalisit të qikë, e vjen shpje pëstaj s'pon pëlqe ku për shkoki shkon aty dhe nuk e gjen edhe shef grun ishte këtë divan i thot o zemër thot, ke pa gjunjë një këshu thot se ma ka dhën doktori e jem gruja o lali shive kësir të arë Po, them që është vërtet, kisha divani. Po unë isha jashtiku si për divan. Kenë personale tjetër? Po, ja, ja, këtë ishte i lepur merrte frymë bëth kur ul gol. Jo, ja. Ai shpejt ndodhen. Shpejt. Ja, këtë jetë lepurit për 2 sekonda. Respekt. Okej, shumë faleminderit Bori Basha, nga unë e ke një po. Edhe nga unë po. Edhe unë po. Kurime u kualifikove për në finale, të shkosh intervistë merresh ka Ardi edhe nga. Kjo është Thomar e intervistës. Aldo. Mi mbrëma. Jari. O, Jari. Kur dhe nga në kudir? Ajo, është skem tjetër e. O, Bori, folër. Si shkoj? Qa talenti kishët? Humorist. Na bëni humor. Ishte një lepur merrte frymë bëth kur ul gord. Ha, ishte shumë përqesh, ja kalofsh mirë. Edhe shihemi në finale. Jo, ri. Mirë pafsh, mirë pafsh. Gjithë isha kush dha po, kush dha jo herë. Dhan gjithë po vllai. Me këtë humorin? Jo, ishte humor për tjetër, po ai humori nuk tregohet si sekret. A, ashtu. Mirë, si dush. E jo, zoti Henry. Shpreu. It's it as you. Qena humorist djali po e lëm në vete, mi u pafshim. Jo, në veqë ku më mbesa të sot vitë jetër me blasë. Pra, të shi e nanë. Në shi e nanë. Ha, në bëj përqesh pra. Po, qa të bëj përqesh dhe tek për talet kisha me zore gjitha në gugë. Në bëj dhe ne bëj për. Po, mirë, ishte se njoni e kishe zonin e hoa, kuptan edhe shko ke doktori. E kuran, nëzir letrën, nëzir stilo galemin dhe mbaj shënim fjallë për fjallë qërë po të them. Që kur fitova disur nga talentin e parë, jeta ime s'ka qenë më e njëjtë. Në momentin që unë preka trofeun, Kristi më mori peng dhe më mbajti në bodrumin e tij për plot 1 vit, 2 muaj dhe 14 ditë. Aty, unë u përdora si dublant për disur nga talentin pasardhës, gjithashtu dhe i reklamave të asaj shfaqje të degeneruar në nënvizore këtë fundit. U përpoqa të dërgoja një mesazh, duke hakuar databazën e kompjuterit Kristit. Për çdo kënd që mund të më djoj, e nanot të kodë dhe Kristi më banë pengë në bodrumin të tip ndim. Por ishte e kodë, me sa duket, askush nuk interesua. Kështu që, unë vendosa ta shpëtoja vetë tina. U aratisa nga jo biluc dhe mora rrugën drejt shumë lartë. Nuk e dija se që më priste, nuk e dija se ku po shkoja. I rritur e jetur, me ziprisja një moment, ku të shiha një dritë shpres. Më në fund, gjeta diku ku mund të quaja shtëpi, por fati deshi që mos të zjaste për shumë kohë. Audicionet për disë për të talët, po vinë? Një zë i njohë është faqet në televizor. Registronë në serve në Discordit e Kristit, për më shumë informacione dhe regullat dhe kushtet e pismarë. Aty u kujtova që asë kush nuk e ka njohë fatosnarë në vërtet. Dhe se kishtë ardhur momenti që të hakmeresha. Të hakmeresha ndaj pushtetarve që ma bëng të pavitësën, ku kryesori i jeti Kristi. Disur gataren të binja pre më prit. Zënja dhe zëtri, mirë Kristi, fituesin e disë kërë gotani të binja një. Fatos Lano! Ata do e kuptonë se kush shkrymë njështë në tyre.
dhe vetëtima dhe bimë në qeli dhe rabë e zbulojnë se kush është patos nërë e vërtet. Unë isha aji që i dash lullet dhe klebet në gjusën qmimi. Isha unë aji që dërgoja krepin tjetë dhe vizin dhe dashnore. Isha unë aji që i dha para të alkitës. Isha unë aji që nuk i qonë të pizzat familjare në jetimë. Isha unë aji që i gjeti barcaleta të kuletë. Isha unë mekaniku që telefonon të hendin. Për më tepër, isha unë aji që bënd të zërin e duplantit në kofalet në reklamën e bugacheve të mretit, trailerin e YouTube Rewindit. Dhe me rëndësishmja, isha unë aji që gjeti fotot e këmbës në gjmi e hodës përshqit. Kjo bot nuk është gati të njohë patos në anë në vërtet. Patos nano, s'ka shans, s'ka shans. Përshëndetje zoti kryeminist, si jeni, mirë. O, kush na ka ardhur neve këtu? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Prisa një takim pak më të ngrohtë, domethënë thash gjithashtu kampionin. Jam fituar. Tash nuk një ceremoni, një tapet të kuq. E bën lobby, e bën. Tash buxheti do shkojotë editim im ose te tapeti jot i kuq, un duhet zgjidha një nga dy, jam bien keq. Ose te kaloriferi. Që jeni si skafandra, ka ikur ke koncerti Malumjes. Ja. Shushe, e ka fajn sale. Mos shpif, e ka fajn shtes. Mos gjinje, se edhe live, a kupton, nuk e shkon. Mfal. Qa talenti dhe në risilë është i Fatostano, këtë gotalin tjetën? Talenti, unë tani e kam provuar vedhe njëherë si kampion dhe nuk besoj se talenti im duhet pyetur më, më këton. Por, do thosha, do komentoja se më këmë shqetson, më këton se si ishë kryeministë në shqetson, çmimi naftës, reportin. Edhe mua, plak për zote. Të si që mund të shikosh në këtë telefonat që kemi në këtu, të gjithë prezentët tanë, pa përshinë se po vlasin gjuhën Shqipë, as njërë nuk do të në teritor Shqipta, as njësi plas bytha për Shqipë. Lëri këto. Po, ka shku 2.7 euro. Është rrit bugaçja 500 lek. Dëgjoj. Dhe bugaçja dhe nafta mund të rriten në çmim, të kapin majat, po kur nuk kanë për të arritur majën e k***t tim. What the fuck, bro? E, një sekundë, si përfundim, si mund të quajmë këtë talentin tatë? Talentin tim? Është gjithanë. Okej, të lutem, që ka i ri kënë, zire jashtë. Leja se po dalë vetë. Okej, perfekt. Mi se erdi. Shumë talenti. Përshëndetje Alkings. I freskët. Mendo të të thjellët. Ke ardhur me mendje të reja. Po. Çfarë talenti ke? Çfarë do na paraqes? Ti je shumë djalë i mirë, më dëgjoj. Unë përshtyem për Zotin, di me gatu, me lagë. Jo, je shumë djalë i mirë. Po vetëm se e pak për tac. 2 orë në ditë të ulesh. E di si e kap 19? O plak e ju... Qa po natë pëndronë rolet? Vjen, më vjen këshua kupton se më kanë gjellur që jam mësues, jam i shepin për ta. Fagabondët që kanë ardhën bas me. Më falj, e kam këshu të ashtë se e di që ndodhet në godin me ne dhe e kupton se si më vjen të ashtë të marrë direkte Renea. Po nese! Kjo është Thomar A. Intervistas. Nano fletë. Nano t'jen? Jo, unë jem Nano. Gjall. S'kam shumë kohë t'ludem se po pret limuzina jashtë. Po, pa tjetër. Ta bolërt, kush da jo, si shkoj? Ishte një vendim i grupit. Partia vendosi që të votonin pro për mua, nuk pati asnjë kundërshtar, ishin të gjithë në një mendje, domethënë. Çuditërisht sigur kishin bombat po shkreva, nuk e di domethënë, ishte e çuditshme, po. E ç'a talenti kishe ti? Lëndësia që kaluam. Po un tregova kadersi, kjo ishte talenti. Ti e fitove parën. Unë e fitova parën. Të dytën e fitoi ajo skraja e Partisë Demokratike, po e fitoi se si isha unë, të isha unë do ishin gjëra ndryshe. Gjithsesi sot kemi përballje të këndshme. Po ju lëm tek të kualifikuarit. Jo, nuk do e lëm, na biçë muhabet thotë. Pra dhe sa dina të tjerë. Unë ju nuk më lini, unë shkoj dhe unë shkoj vetëm në zonën VIP. Ju ku fitova Discord Got Talent të dytë. Jeta ime s'ka qenë më e njëjtë. Në momentin që u preka trofeun, edhe gjoksi i cilëts, Kristi bëri peng. Dhe mbajti mbrojtrumin e tij për plot një vit sikur ndodhi shfaqja e madhe.
aty uru përdora si shfrytëzues votash për atë shfaqje degeneruar. U përpoqa të dërgoja ju mesazh. More Edi, rushi im. Si se bajte jo premtim. Sa të duhe, si kur ta dje, dënë të ftohtin e kësa hije. Me zi presë që prap të shqibi, që rëfun bashkë të qibi. Po ishte e kotë, pe sa duket askush nuk një interesue. Zonja dhe zotri, mirë prisni, fituesin e Discord Got Talent Albania 2, Sali Berisha! Isha una y që votonte në nemin tim në Got Talent në dy. Isha una y që fitoi dhe statusin president, kryeminister, avokat, gjyqtar dhe kokra. Jo jo. Isha un a y që shpëtoi fatosnarën nga bugu i Krishtit. Isha un a y që vitë lek të shteri dhe janë rrasja rogës tyre. Isha un a y që vrau Azerbaijan. Zoti Berisha, ed momenti. Por sa momenti më të bafsha mu moment, unë po abdetoj audiencën time pensioniste në Facebook. Po, Zoti Berisha. Mona qasi shumë, se s'kam nërë të editoj këtë video. Erda, bro, erda. Ato da të zbulojnë se kush është kryeministri i tyre. Ata da të zbulojnë se kush është Sali Berisha. I love you, bravo. Mirë mbrëmje. This is a miracle of freedom, rej Amerike. Më kishte marrë valli shumë. Po ku ke qenë, Sade, ku ke qenë? Ja, kam qenë të baca mua bete me Putinin. Ti ke qenë? Me... nuk i themi, jo, ja. Ku shpe shef këtë show, vaj lesha, ma. Unë dy shova pak, se sa vun Sale në ngrada, plas i luftat. Për herë, ja, i bën gjë Sales në këto fatkesi natyrore. Ti me i bish desha me falenderue, i shqiptarët që më kanë mbështet dhe jam shtes. Josefines dhe Gridës jam shtes kur nuk shikoj shqiptarët. Ju falenderoj juve që më dhatë mundësinë për këtë emision bekullueshëm, po deshat ju mbështes dhe ju. Mezi më përmu, po mbrapa s'ken. Mas shfaqes pyta ty të cepë. Po që kemi ti e kam unë me atë ti më mësaj të përdeshe. Po, të dhe unë. Pra. Majtë rrath. U ka baj poezi tjetër, por jalin tim të vogël të pabindur. Për cilin? Luli që më ka përashtuar për partije. Ore Luli. Erdi Edi me tangull. Edi doli me sukses, kurse ty ta futi vëthet. O lulush, bibilush, ma ke gushën po si rush. Te për dëja mu një par, mu dhe Edi na hani. Kishim shokun tënd, bashkolegun tënd të vjetër, Fatos Nanën, para pak minutash. Fatosi? Ka bët fala, edhe ishte tu na të regu sa bugi. O të fala, paq Fatosit. Dhe takosh të këtë kualifikuarit aty poshtë. O jari. A mërë fol. Kush ashtë jari? Këtë marim. Marim. Kush të prezentoj? Viki na prezentoj t'i këtë B53. Ajde. Përshëndetje B53 ka p***. Mi se erdhe në Got Talent. Këtë alentike. Mari ka në gjatë. Çako, mirë se erdhën skenën më të madhe në Shqipëri, vëlla. Çfarë talenti ke? Ka emocione por çam u këtu. Har mikrofonin një bën kufje thot. Më fut. Ku të fusim? Më fut ti. Qysh? Çka keni të bëj? Çka të bëj? Jo, çka keni të bëj për Got Talent? Hajde marrim futbolin. Are bol çdo. Ça fresh ne te kush për të rraf për të bën. Ça dalën dike. Jo, ik nëse jam loj. Po hi. Përshëndetje Goku. Është Goku romancës, nuk është Goku. E xhemër të rrit. Ai fsha kokën edhe një alfabet.
E, am duket mua Fëfë Lorenzo Sarë ka hyrë ka qenë shumë vari lesht. Është vari lesht për nesë. Fëfë Lorenzo, një konkurent apasionant, i cili vjen audicionin e ti të tretë të Discord Got Talent Albania. A i do tri aty, a i do tri aty. O Florenzo, o Florenzo. Parabu. Në mbëgjim. Më shqisi pëjtë me një fëfës. Që talenti kemi e të regu, që talenti? A, që ishte mjaftushëm të regu. Pas debutit e ti të parë, a i me një herë la gjurëm. Base, jo në video finale, por në zemra tona. Robot si kalit. Dhe të atë tërë. Kujo, Bob, Bobi, Bobave. Si jeti, mirë? Mirë, ja, do hira me do. What? Si më si? Momentarisht, momentarisht, në kohë që po flet me ne. Gjomu, hape kamer. Qasumu, ojtë, dhe shkallamani. Lorenzo, që talenti ke tjetër përveç asajt? Unë kam talent të për histori. Ha, në thuaj histori. Të djerë e një kohë, nga ishte se sa ishte. Falë King si pas shumë vitesh, vjenë në Shqipëri. Asa o dhe Free Fire-ista, ta! Kësa hera ish preson që të dalin në videon e madhe. Dhe ku ka më mirë se sa të vinë në sezonin e 3 të Discord Got Talent Albania? Mizerde, Fefe Lorenzo. Zja ti falas. Ikona e gjdo Discord Got Talent, i po asë njërës ja ka dalin në video i shkreti. Ku je më zogu? E dhe ndryshe këtë vit. Jo tani kalme mentë reme, gjërat frejsta. E shef, ja tani e bën mute mikrofonin. Për parap të kamerë, ta shqitish mute mikrofonin. Top, top, shumë poshkere. Por fati nuk ishte në anën e ti. Amon, Mirko e Fefe Lorenzo, amon. Ne si juri zemërgjerë që jemi, i dham shansin e ti të dytë, duke i bërë Fefe Lorenzos një surpriz që a isë do të harroj kur. Shumëri me për ty, shumëri me për ty, shumëri me Fefe Lorenzo, shumëri me për ty. Shumëri. Dhe kujtojmë që jas nuk e kishte ditëlindjen atë ditë. Ai don't worry Miniku. Dhe sigurisht ai e humbi këtë shans të art. Për herë të 4-5, nuk e di sa herë ke ardhur po Florenzo. Një bekolla. Të fillojmë tash. Fillo. Sogu. Shpesh me si prish. Prezentohu hier, prezentohu. Po shpeta burse i prishet mikrofoni prap. Jo, s'prishet na mos e rrugullova. Prezentohu. Kush je, nga vjen, pse vjen, si vjen? Me qa vjen? Ani pse vi unë? Erdhe me skaf nga Londra, po qa thuj idiot? Bëje, bëje shkurt, qa talenti ke? A që unë do të regoj... O jo, history? Qa do ndodhin e të ardhë? Okej, let's go! Jebi, jebi! Qa viti ke ardhë, nga qa viti? Në vitin 2023, vitin 2023. Qekar, po në mëdhë, i vitë për para. Po bje robi mas nja 10 vitesh. Ti nuk e di se qa mund këtë ndodhe, po, për zotin. Qa t'u bota për i vit, e? Një sekund, a është këtë Balkan një pjesë Rusis tani? A i shkreti me ziri gullë mikrofona veti më... Pretty here. A shi do të regoj një gje për Alkin tani. Pse keni këshu, sonin e keni shenjes të rovla, po leni me marri frit. Jo, të vazhdojnë se. Jo, shi në vitin 2023 do ndodhi diçka e bukur. Dhe bëj 100.000 subscribers? Jo, a që bukur, ja. Ta shi, Alkinzi, më në fund... Këtë dashurin, po pritë të vëdhe, shi parashikus. Më në fund do martohet me Tajnë. What? Jo. E pa besuaj. Wow, prej një vit në... Në datën 30 shkut. Në datë! Në 2050 do dali në kjo talent Discord i 4. E vërtet. Si, e të në... Ajt me kismet. E ka thoni gjithë. Ta dojnë Tajnë të sem tjetër. Qa ke ti o vlajo, që të them? Po të ashtë ja i dit gjitha, kjo është ideja. Kur di arë ju 100.000 subscriber, ta viti? Ti. A i tha gjyra që ndodhi, një gjyra që s'do ndodhi, në sa... Fuck you! E po të ashtë ju të regova gjitha gjyra të bugra ju, zdo pëllonit. Nisë, e po përnaj, nisë e son, ipi. Po më përnaj, nisë e son, ipi. Të man. Nani. Dhe që... Nisë e kon, qëtë. E, sa është nafta vitin tjetër, me vërtet? Nafta vitin tjetër da keni një 10.000 lek litrë. Ja. Vesh për këtë lanë që më dhe jo e këdhe për me. Se unë të e hata, jo këto, se këto me e leshtë. Një soj e kemi, jo, kështë nuk e të shkri. Jo, se keni soj. Se keni soj. A që më të fa, Ersë sa ka shkote jo? 2.7. A në marrë leshtë, i fusim o për. 2.10 bëllit.
10.000 lek, e krahason 2.7 euro me 10.000 lek, jeni të rezi? Okej, është tani. Herë se u lodha. Ja më sa lodhë çuni ti vike. Jo, jo. Po edhe ti di që divania unë në vërtet unë. Ua, na trego, nuk e besojmë pas sa çove foto. Po duhet do të jesh lagurit kur ta çosh foton, ndryshe. Ti futem. Ti kujis, mund të bëj marr një foto nga Google-i. Do bësh, do shkrysh një letër, do shkrysh e lison balliu, edhe do e vesh te jokes. Pse ka ishtë specifik ju? Që ta dim, që... Jo, ja, më tjetën ka Google, nuk e dim, në shri. Po që keni ju merë, keni Henrin. Vikena, që vë... Viken? Në gamë! Kjo është dhe ma e intervistës. Hello, po? Hello? Hello, po? Kush është? Caci, caci! Si e gamerin? Cako, cak. Bravo, sa vjetë që? 16. Pse e 16 vjetë? Jam 16. Dhe gjë dashi para se të fillojmë Italinë. Unë një jo nga Vikina do e marr e ti. Okej. Okay. Faktën e di. Po, tashi Italinë im është të këndoj. Po aq 2006 lindam në shoq. Pse 2006? Pyetje. Kur më shpi në Tiranë, Durrës, Ngjin, Spanjë. Unë thash pra Kingsën që në 2003-shin, në datën 30 shkurt, do martohesh me Tajin. Zë bëj ropti. Me qëtë kalovet? Qa kalovet më lesht? Asur me... Rit? Igre, Igre... Po Igre... Igre, së huma kesh real për teje, Igre, ajde... Ishtë kualifikuam e së kualifikuam ti? Ishtë kualifikuam e? U së kualifikuam e tre... Një po, tre një... Ti rije në fjerë? Po. Bravo, ikë të shi. Hajtë, papë. Se që na... Zonë një të shumë jo mërë që e ka fix për kongës. Na... Tani, dërë të pelin e i pari që po vime këngë këtu, që këngë të nga prezentosh? E kam kriju vetë. Ke kriju vetë? Super fare, epi. Kënga qëhet të pelina vendi. Para një minutë ta nuk është me të pelin. Që ta shi, pa! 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 E ke po për me, plak, e ke po për me. Lëre mërë të thotë. Të pelina vendi unë. Me shumë si poezi, po këngë po i thimë. Jo, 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 jo. Vajli është poezi. Jep i gas. Jep, jep, ndryshe. Jemi qik luhati humor, jemi qik bipolar. Same. Qa do Henry të dho ma pritë, sës? Êshtë pëtë në ardhë, në të hoqën ma pritë. Hello. Qa të lenti njeni ju? Ej, i minut, i minut. A marrë shu për Fëfë Lorenzo, në Fëfë Lorenzo. Ha. Po për mua, ke ardhë. Kur është mua? Qa të lenti keni ju? Unë du të regoj një shkurt. Përpër, me rap. Atëherë unë kam për histori vëllë. Për histori këtë Lucy Bossi. Romantik. Bravo. A bojnë ale? Ej, kush e ka Lucy në matë madhë nga ju këtu? Une. Jepi, ledzoa vjërshën ti nërgoj. Ti pe lenda vend ju në. Hammer, jepi gaz. Ka qishte? Ti pe lenda. Vendi në gjetë të autobusa me te pelena, hajde te pelena. Un kam një histori me Jakovar. Pa hajde her. Jo, jo, mos na thënë. A po na thë pastaj. Un do të kualifikoj direkt pastaj. Gjalli ti. Hë? Gjalli. Jo, jo, jam, duket. 5000 lekë te xhepi. E, po ka vetëm një onë nga ju, kështu që s'ka shanse, më kam bërë 20.000 lekë. Po hen. Fal. A ka lidhje që jam nga Ulcinë se ju ke këtu jeni nga Shqipëria? Po jam valla, jena kret vëzë. Po hen. Edhe nga Madagaskari ti s'e njeh gjë. Ore no. E neri nëse nuk mësën para nuk do të laj, që të lash nga deti jon. A ti qenë dhe diskualifikon dhe her. O heno, nuk do të qësh më brapa s'ka e note? Y, arroba. Te pelina. Pra lor, wow, sa romantike. Po qaj. Ix kualifiko po i gik. Erdi qik me mënesa, te pelina. Ix e se di bëj gik, gik. Po shoni o plias është bënd për alor të velin o vlejt plas i qunë. Të bëjmë në gjimë, të bëjmë në gjithë e të një. Këtë me shkitirë. Shko më në prapë s'kejnë në më. Ina apo Rusia. A di një shënojzë nga të pelina? Ti pelina vënd malor. Ti pelina vënd pilor. Ti pelina vënd për alor. Ti pelina me hashash. Flaganco. Ka doli kjo. Marim femra për në spaç. Ik flak, ik. Kjo është The Ma e Intervistës.
emër vëlla. Harpa është i sigurt. Emrin mbi emër nga e ku rip se rritë ku je. Dorti e Pelena, rritë te Pelena. Te Pelena rri vërtet? Jo. Ku rri? Po ç'ke si tash më vëlla? Ka një Elain? Kare? Elai? Elai. Ç'a talenti kishe ti? Këngëtar më vëlla. Një sekond, një pyetje kam unë. Goku nuk din ç'është uthja ti e ke emrin Goku romantik, ma shpjego pa këtë punë. Po tani se Goku do bëhet romantik do. Pse më flet për Goku në kushtin vetë tretje, bla? Kush je ti në fakt? Po mund ta them tash. Talentin. Ai shef klapat ti. Klapat nuk janë aty, nuk ekzistojnë. Ky ka bërë gabim më të madh që ka vënë klapat me emrin e vet aty, bravo, ju dëshiroj të vazhdoni me mikun tënd talentin. Ku shoh ky se e bën edhe me kokë? Ç'a talenti ke rrosh? Atëherë unë do vazhdoj historinë e Alkingsit. Bra, kush je ka? Da, ku një sekond, ti atëherë kam pasur me gocë, unë një ditë s'm ka folur goca për sa kastate, kështu që je gay. Nuk është kjo plak, është tjetër, ka qenë romantiku, i romantiku ka patë zë kalamani, apo i rrit. E ka ka puberteti i romantiku. E pra se është tjetër. Ok, më falë. Asere, Agon Gashin e rinjallën mongolët. Mongolët, është bosh. Se thëllë i ka hyrë. U shkoj Agon Gashin në Gjermani. Ishte zhurma violit kërë. Edhe i tha ati që kishte gropës Hitlerin, i tha hape qik varin. Edhe po shkonde të ashti me Vral Kingsin, që i kishte marrë tajnë. Is this entertainment? Ka i kishte marrë kërë. Uga, si e. Kush ishte kë, kush ishte? Ki voli Hitlerin, që bonja po kërë. Tajda. U rinjallë pra Hitlerin. Po tajda? Tajda, që bonja tajda? Shkonde ashti me Vral. Me vrat tajnjën. A i po me e këtë vetë. E si përfundi Shtajna po. I vrau gjithë kalamajt Alkingsit. Versioni i erë të historisë. Dhe, pa e nisi mirë për mu. Pëse ti pëse ma dhivi historinë ditë. Se goj shetë për që e kështu. Po kështu është historia, kupto? Shpirtik. Jo ma vëta, nuk e kuptoj për i tjerë qashka e kupto thot. Ti bleve një dyqan edhe dhe e dyqan i kërkosh e lek. Një hapi i dyqan. No shit. Një sekund, ka pas lek për dyqan, po s'pasa pas lek. Ja, ja, për i tjerë. A ti pëse hapi dyqanin? Dhe që mos binda shiu edhe mos lakte edhe prana. Qa the, më qa the? Duke sa jo që është ti. Dhafet e tue nuk kanë lidhe me njëra tjetër në mime. Që mos bjeri shiu. Apo në emocionët duke, atë të kisa mongolja vishë super. Kaq ka klasa 5 në shkollë. Ajë, dhe ati më. Ti përfundim pra svetën unë, apo që ndodhë me mu? Jo, ti bësh lypës për sajë. What? Oh, nice. Ga dyqani lypës. Jo, nuk vrit vetën ti shë bësh lypës. Ga shtresa mes me plebe, direkt shu. O lek të tajnës ku ikën tani? Tajtës. Ja mori gjithë Agonin. Ari, që është Agon për dhe rasti. E kuptonë, është me mirë të lesh Agonin në shosën, se sa ta rinjallin mongolët. Ku leshet ka shku ideja mongolave, what the fuck? Gata erdi, o plak. Qukur jam fut në servë, kam që po e menoj këtë histori. Pre me e ke po. Ga unë, jo. Qjo, me a i këtë... A i tha mongolat këtë... A i tha gjithë të tamam, qështë... A i tha mongolat, si mund i thua është ti, jo. Tëm. Kris, boja me editim po, o dhe... Po, ja. O viken, thoi pak po. Jo. O viken atë përqenë së flasha? Shumë. Okej. Nuk e njof kush është Tajda, kështu që jo. Atë Tajda. Prej Tajdës. Si një gjallë mongolë të regonin, qaj, futën një gjënë, një një gjënë, bo. Shkoj atje aji Agoni, edhe i tha ati... Prej, ja, kam teka, i shkoj atje. Prejte, i the si u rinjallë të lirë. Prejtë, se këtu është pjesa bugur të shi. Agoni, si mongolë atje rinjallë në Agonin. Me rritet e tyre. Me atë letrën e jugit, të rinjallë. Dishka se kuptohë, pse kemi Goku kër romantik? Ty s'kishe lidhje fare lale me Goku romantik. Ti është ka qefim... E kupto... E kupto, nuk e kuptojo, ma. Ta shpjegoj Goku romantik, atëhere. Agoni qohet si Goku edhe shko me vrat Kingsin. A shumë e mori të lirin, tani.
Jo. Kaloj të prapa skenat, so veçot una për zi më shumë. Jo, domethënë nuk kualifikohesh. Ke 2 jo. Po, po, ka 2 po. Jo. Ka 2 po, 2 po të më të rëndësishme. Sa që do bësh pa buk, se po i po. Kusho, nuk më pëlqen më golat. Të duroj dot fare atë son. Më njëri idiot s'kam pa në herë. Çfarë më keni sjell këtë idiotën? Hiç ora Kris për këtë fare. Një sekond, unë Krisi kena më shumë suba se ti vikën edhe Ersi, kështu që votat tona kanë më shumë rëndësi. Ç'do bëjë? Kaloje. Unë kishte keni më shumë suba se ti. Edhe qa ka këtu? A e gjem vetën se qa flet? A mund t'i kusht t'i thot vikinës se ta mylle atë pot goje? Faktën kësa të marrë kjo talenti i leshit? Drejt. Dhe qa, mos fojt pare se na qave trapin. Kështu e kemi gjithë mona, man. Zimi sot pajtojmë i nesër. Për qa u zungë të dhe i herë për mongolat? Ama u lirove të shi. Nga hënë në të premte, ose sa herë bën live streame e video. Vetëm në Jari TV. Është TV o budal? Apo TV, pash. Yes, hold up. Vetëm në Jari TV. Ose YouTube, ku ta keni ju më marë? Me vjen keqë, kongo romantik, po ti e skualifikuar. Por, do e kapim vikendën matë, kur sot po ma vonë. A shumë është ti unë kam për thënë vetëm ja. Gogo romantik, shumë falindit që more pjesë në Got Talent. E, kur tha fjellin me Mongolia, ta shkete që ka super, për masa njëzë. Jo, ishte super, për dhe. Pa, pra, atë thash edhe unë, frita në gjë super, kur tha gjë me Mongolia, thash u. Edhe në qëse do mua që të them atë lafin që është e kundit a jo, se kam thëmë më për parë, kështë që nuk e dip se po pretëm kapësh matë. Oke, oke, pa me rak, pa me rak, gjithë shkanë me fuqin e editimit. Po, edhe pëqa du të më bësh me zorë që të them unë po, kështë jo. Uni MVK na, the sot me fuqin a i di timit do dhem po, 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 dhe edhe nga unë e ke po. Këtë Halloween, zitoni të kap një ofertat e frikshme në Zhbar dhe Mega Zhbar. Shampo Pantera, 270 lek. Grosh me ketchup, 530 lek. Një ide kreative, se sot hargjosh të minutash për një të reklam, të bërë dhe në Discord gotarin e dytë, 3700 lek. Dëshironi të merrni pjesë në Got Talentin e radhës? Keni një talent të pazbuluar, origjinal dhe shumë humoristik? Bashkohuni në serverin e Discordit të Krisit dhe njofto sa herë organizojmë evente të tilla. Mund të jesh ti personi i radhës që shfaqet në këtë skenë. Kristi Discord server. Linku në description. A ke ndërruar ndonjëherë të kesh një thesar sa dhe vet Blendi Fevziu do ishte xhelos? Ai jet ti si shumë të rinj që rrin çditën kot. Shohim në TikTok ato kancerat që mashtrojnë se do fitojnë lek falas. Nëse përgjigjja është ende jo, konsideroni të ishni dorë. Jo, sinqerisht, ishni dorë përfundimisht nga jeta. Merrni fikën vrisni vet. Por jo më. Tani me MHK Bank problemi tuaj erdhi fundi. Transfero shumat e konsiderueshme parash në një nga degat tona. Dhe lutuni që mos i humbisni si atëherë në 97-ën. Skemat piramidale. Shkoni MHK on. Qo kjo MHK on? Êshtë këshuar për programin që përdor banka. Kërkoni MHK on dhe qëndroni gjithmonë të përgjithsuar se kur ju arrasit sa krahu, kudo që ndodheni, në çdo shtet të botës. MHK Bank, legët tuaja, rrushe kumbla. Përdorni kuponin, po, unë jam i pajet. Dhe përfitoni 10% ulje tarife në transferën tuaj të radhës. Po, tuaj jeni këtu kërari. Kur arritni deri në këtë pikë, vetëm barokja ju mungon. Telefono tani. Mirësevini në edicionin e parë të horoskopit në Discord Got Talent Albania. Unë jam Byrekut, talenti im fillon me njëherë pas këtyre reklamave. Njësoj si në Got Talentin e dytë, ose njësoj si të shifni të horoskopin për para avatarit e Top Channel. Nise, pa unë burko, fillojmë. Tërshqit, gjithmon jeni të fundit në horoskop, tani jeni të pare, kështu mu zoj Kristi. Nuk ka rëndësi se në të shkoj e shirni këtë horoskop, s'ka rëndësi se kur keni lindur. Për një javë bëuni gati se do ngeleni shtatzan e do pris një pjesëtar të ri në familjen tuaj. Qofsh femër apo mashkull, horoskopi i shet gjithë njësoj, përgatitu. Dashi, Afrodita rrezikon duke ju ofruar një pjatë me mundësi për të bërë takime të bukura. Ju jet propozojnë të bëni një kadaif. E di, jemi në tetor, gati po vjen nëntori. Po e di se çfarë vjen tjetër? Festat e
dhjetorit, thotë ju punësish. Binjakët, do ja kaloni shumë bukur këtë muaj. FLM, KLB, Demi, edhe ju do ja kaloni shumë bukur. Tjetri, Gaforia, në anën e dashurisë suaj është një pasqyrë e bukur. Ju kujdeseni për miqënin e njerëzve që vlerësoni. Këtë muaj ju duhet të merrni një lëm të mirë, ashtu siç gënjejmë dhe ne çdo shenjë tjetër. Luani, ky muaj do nisë me pak komplikacione për ju. Ah, po, më falni. Virgjëresha, ju buçët e mutit mund pa plaska se jeni apo si jeni virgjëresha në horoskop. Kurvat e mutit, e morën vesh, s'keni pse ta përmendni kudo. Rob Koti. Peshorja, qielli është i qartë në dashurinë tuaj, po ti je orea e zezë që i prish qefin të gjithëve. Hap syt, o budall. Akrepi. Pum vete baby baby. Baby, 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 për ty qajo, baby, baby. E të tjera, të tjera. Shigjetari, i ke rënë shënjestrës në dashuri. Tani, shënjestrodhi që nga puna me në kap në i lek se në thave. Brit sjapi. Jojo, së talëm. Këtë muaj, fati vendosë që busqesh. Mundësi dhe vinë në rrugën tuaj. Për ti e ke mendjen ti lëpjesh nga mrapa interesit. Ajde, nese. Ujori. Imagino ti esh ujori. Imagino ti esh nuj... Ok, hold up. Imagino ti esh ujori. Më falni, më falni. Ky është horoskopi. Unë isha Byreko. Bashk, miro takofshim dy reklama më vonë. E mbani mend këtë këngë? Edhe unë. Po po, ka ardhur ajo periudhë e vitit. Ka kaluar një dekadë që nga ky moment historik. E kush mund të harrojë? Sigurisht që po flasim për tortën e pavarësisë. Ju kujtohen ato fjalë? Ka mjaftuar shumë tortë sa dy sheshe Skënderbej. Ah, 2012 moj 2012. Këtë 10 vjetor, ne vendosëm të rrisim një kujtim tepër të vjetër, por fare të përzemërt. Ne jemi biti një legjende 110 vjeçare, me një buzëqeshje shpërndaj mret. Me shpresë shohim nga e ardhmja, ne si stafi Kristit jemi mirënjohës vëndit tonë. Në vitin e 110, ne ju ofrojmë një kap të madh 110 cm. Të më falni si u emocionova. Një tort të madhe me diametër 110 cm. Të ripërjetoni dhe njëherë me komshin tuaj ato momente nga 2012. Ndjehu krenare Shqipëri, e ardhmja është e jona, se e jona ishte ajo tort. Por si tani dhe përfitoj një legendë luks me çdo tort pavarësie, nuk rekomandoj të konsumohet paracet nga mjeku. Pikë të tansore mund të hasen rrugës, luga shitet veçmas. Gjithçka filloi me një telefonat. Alo? Pjesa tjetër mbeti histori. O Jari? Jam Flori, Flori. Me një ndër enigmat më të mëdha të 2007-s. Ku do mangullesh thikën? Dhe një dilemë ende të pazbuluar. Thikën. Ku do mangullesh thikën? Ku do angulli Jari thikën? Po ta qiva të mbota, ku e ke e grumë në qatë qatë mbota? Mi, po thikën, ku do mangullesh? Bazuar në një histori të vërtet ala shqiptare. Nga dërshta specifikonim sepse asë nuk nga besot e sa idiot është këtipi. Ishme spaj me ti në botin dje. Ta vë, ishme botin dje jara. A që ta ka mush, tuk ish pje ime. Kë ish pje? Kështë që dalje. Ta vë. A që ta ka mush. Me e lune sa muza. Ta vë. A vëtër që të men. Ta vë. Tema shanti mua. Drama më e famshme e YouTube-it shqiptar, ku dashuria dhe pasioni nuk kanë kufi. Florie? Po. Që nga quni mua, he? Një histori me Florin. Qunin e Mozës. Unë të shqyti, më të shqyfare, të të vasme. Ka mi se datë nga mi se folë. Nëse son të ndijesh vetëm, dhe ke frikë, të shofë shëndëve. Për që e konga më rush? Do të më gjesh mua prënda. Nëse sa... Flori! Flori, amë të dajko shtjerë. Flori, Quni Mozës. Se shpeti me dhe gjitha kinemat, Sheraton, Duplex dhe kinema Afrimi. Afrimi? Afrimi që të rasi ke primi. Ate shirë që asë mua të bidhëm.
Përshëndeti Brek me gjiz. Mirë se ju gjetëm. Mirë, si jeni ju? Shiko të shi. Kotë serdhon deri. Për që ke arde, pritir, që talenti kjeti, pa? Që talenti, po, haj, talent, unë do të regoj ca jokes, po që ja vlinë këtë herë, se herë në fundit ishin që të varit rrasë. Zërën dhe zotrin, 1000 like nga servi i Discordit të Kristit. Futet në restorant dhe pyet kamarierin. O kamarier, a ka ujë? Ja kthe kamarieri, po zotëri, sa dush? Thot mysafiri, okej, më sjell një peshqir se po hyj lart. Vazhdo me tjetër. E kam su dorën, vazhdoj me tjetër. A je di vetë se ku duhet vazhdoj. Ishin dy burra në lokal dhe po pinin bira. Njëri nga ata vurëre se tjetëri, sa herë që pite, mbyll dhe sytë. Edhe pyti këtë shokun, pse sa herë që pinë mbyll sytë? Sepse më ka thënë doktori që alkoholin zdo t'a shof me sytë. Nese. Unë sa për mora vesh për këtë gjithë shakar të Facebook. Përseleta shqip i kallë. Prit, se s'ka marru. Njo. Në të humor më në të me qesh babi jo të babi im. Tu ti ke 4 racista, të 3 gjyste vikena gjyst për gjyst. Për që do të nathosh një shaka, për të nathosh dhe zaku por dhe do që eshe më shumë se shakat e tuja. E lam ke që se shef do t'alkohol me sy, dhe më pas që ndodhë? Profeti Muhammed tha, fatirat al-jum avdalmin. What? Qa me qa? Nise, vazhdo me tjetër. Qysh vazhdo me tjetër, thot normal farë dhe... Tak, okej. Një sekund dhe kësa bu më këllu bullu vumi. Që ishte ajo më që dhe rriti satanik ishte. Ishte kam një këshu, nese, s'ka rëndësia, vur, jam punë këshu. Nuk jam pjek njërë këtërë përne. Thot Gjermonë shqiptarit, mi e pitë sop hekur të ndërtoj një anje. I thot shqiptari, mi e për motën të atë se stafin e kërkoj vetë. Quna di vetën, s'ka problem farë. E di që... Ta mam si e pje komplek, sikur sikur të kanë djeg mrena. Në vjen shumë keq o Birek, po prej me është jo. Si e kam pjek mirë këtë herë. Po fare. Jam djeg as? Jo djeg, po e kemë sikur bët këshu gur. Taku, pjesa me Halemon Lulumin u bo pak interesante masa me. Rofsh, dhe, rofsh. Unë, po. Unë vetëm nga që shushimi me preferuar dhe i them, po. Varilesh talente, ne nuk kemi disi grotare, dimi që preferenca shka vikena, ti do të vikena, pa. Tjetër, se unë jam në misionin tim, këto nuk e tim se... Në pëse, më ma. Ikë idiotë, më. Bireku, më vjen shumë keq për ti i skualifikuar, po. Ajde, provim vitin tjetër, s'ka që. Gjesha ka racist e rësit. Inshallah, mos kërkom më në Facebook, kërko ku dush, vetëm jo në Facebook, të ludem shumë. Jo, mu se i kam shkryt vetë. Kallon rejtë. Qa i ke shkryt vetë, po kallon rejtë. Ka shkryt vetë. Kjo eshtë dhe marë e intervistës. Më mbrëma. Më mbrëma. Unë jam Bireku. Bërët me gjiz apo me mish? Unë të shi, me rast jam me gjiz, rast me mish, rast me spinoj. Si ta dusht varë, të kupto? A shi, a shi, a shi. Me djath, më përshqen mu. Varë? Nejse! Ku jeni, ku jeni? E, këtu jemi në sken, po ti ku jo, dhe. E, me qep më petullat. E, po ti lali ku jam, po më do thëm një joke nga Facebook. A, ja! A të ndikon me gjokë Facebooku, sajnë? Sa e patëm t'kallumit! Një sekund, da ku... Ajë si ndo shesh nga në janë e mjemi. Doni nej tri leqe, nej gjë, që doni? Qa të dush t'jo, zime? Tri leqe me ty e me Kristi. Nuk t'a leqe. Jo, jo, korruptimi është jënë, bële, ke parasysh? Jo, jo, Kristi, nuk e kuptove. Janë tri tur tafse. Po, si qërë, një tri leqe me unë ti, Kristi. Po, me direkt. Djali ja fut me vrap në kuzhinë dhe i thot t'i alarmuar nënës. Mami, babi ka ardhur për sëri i deu. Nga e kuptovi ti, i thot e emë, sepse a i ka bërë me shkun ftyrën, pa i e rrumë pas shërën, tha djali. Duke që është Facebook, duke. Duke që ju pa në zonë të. Duke që te i një ta faj që i kanë marrë. Po, një ti grupë. Do më thënë nga unë, ja. No problem, because I'm not at home. Yes, English, English, England, America. Ta thënë dhe i njerë.
Jepi. Jo më në... Jepi se ku i djetë. Thuja dhe herë, thuja. Më të zjasti ka shumë. Mirë, mirë, na falë e resti, por... Shko thuja Ardi, thuja Ardi. Ka që dhe ikë dhe Ardi. Për që, shko për që. Sa vota more? Nuk e di. U skualifikove, he? Nuk e di. Po? Nuk e di ju. Nuk e di në ti? Po që bëhën e ti atje? Nuk e di. Luis. Përshënd... Ka që të pëmë më vëndë? Elis, këtu, ola, këtu, këtu. Për shëndetje, Elis, mi se erdhe, që talenti ke? O, kush më futi më përshëndetje? Jo se, i kemi rënë qafë se ndërprem nga mua beti me Luisin të shkritin. Vi vërtal, ka të pëshon, metal, riko. Dhe më dhe nuk ke talent, hajtë me përshë. Jo, e kam, po se kam zbuluar. Ti ishi një qa qafin të regojit. Për meje e ke po. Jo. Dako, më pëlqeva jo e pa zbuluara, shumë misterioze më duke. Më futin me dime thella. Që sa me idiota i kartë me dur në gjepa, këtu kartë pa dashi, kjo analizë zënë. Për jetën në në oqean. Një pyti shumë të për Atlantesin. Qfar të regona i gishti? Shqipendira. Ka për pas dit zeza për ju. A ishë varrosi. What? What? Tani e pam, ku shon ky profeti? Hello, hello, hello. O, boss. O. E, mëgjo. O, mëgjo, u thësh nga vinë të kjo zone. Qa talenti kishe ti? Me thënë drejtë në plak, u s'kom as një talent, po nga që futën këshu këtë metal rikon, a kuptam. Edhe këshu bomi dy fije mua bet aty. U knaqe? Ja, s'knaqe më ka shletu. Dur, diqka më konkrete, a kuptam. E, do s'keps ti për mu knaqe? Jo, jo. Qajnë ato më shokë? Qa është kjo? Po pra, që është kjo? Qajnë të fjallë mua. E, po kjo Alkingzi është dhe vërtet që ka qef ka ina. Po, është vërtet, është vërtet. O, Kristo, merë, jetu, pa, jetë në gjurë këtë maje këtë pjesë, apo vejnë video. Okej? Okay. Këtë pjesë që fora unë, këtë pjesë me këtë qunin. Diza me piper hajtë për, pusha. Kikse e dunë, se më përqenë të ah, posë. Aaaa, ha mirë. Përshëndeti, Diza me piper, hajtë për hajrë. Për që talenti ke? Të bëj, Diza. Jepi. Këtë ka shofë do të ftyrën, më që si është. E ka kam kancer, e kem bëjtë. Noizi. Që talenti ke, pra, ha? Tam. I ku farë? Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe në skenën më të madhe në Shqipëri. Çfarë talenti ke ti? Qysh. Jam Elbasalli. Po, për me po. Kaq. Edhe për Krisit po. Jo, prit. Shkon final, shkon final. Le, s'ka nevojë për të. Fitove, ha më pushon ti zot na roj. Qetësoni më ose, po s'më emocionohem unë jo ju. Po ja po ky. Ti ditë për ditë Elbasanllisha po ne. Mi pushotën. Na trego çik talentin, lutem. Shes ballakume ke autostrada, ke se virus. Do na ke sjell në një sot këtu apo? Se ti ai në autostradë që bërtet fëmijë të vegjël. Ja, ja, ja. Ballakume të vogël. Ti bën kështu që ka kaluaj 100 herë atje edhe. Po më 2500 kam kalu. Ah, tet ti pas ke qen. Aha. Tes bleve. Po ka kalu veçi. Më thë nuk kam me dy vesh, ka vetëm një vesh. Nuk kam kalamaj për të majtë unë shpitës. Po bim gjynaf të ashtë këtu më plek. Të t'japi golden buzzer t'i unë që të qoj direkt final. Edhe hajtë është. Alem i otë është që ke balokume? Êshtë basan li haq, mi afton për mua. Jem final e vaj, falimderi. Edhe, po harë për me. O nuk jam dhe forë. Falimderi. Qëfar talenti ki? Jam Elbasalli. Edhe shes balokume. Përshëndetje Anonymous Jevgjit. Si jeni? A keni hakurusin? Zuza! Shpica është duke hakur. Përshëndetje Indiani, si kalove? Ose duhet të thëmë përshëndetje Indiani? Ose ti njëri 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 njëri. Hello guys, welcome back to my channel. Hello tech support, can you hear me? Hello. Mir. I will sacrifice my life for Pakistan. I will destroy Pakistan. Çfarë talenti ke ti? Ti je shëndet. Çfarë talenti, çfarë race je? Okej. Ze këtu kemi bër tash çfarë race je? Fitonë. Nuk kujtoj të qenin çfarë race është rac. Çfarë talenti ke zoti Indianus? I'm here to kill you. No, yeah. Okay, why do them, yeah.
Hello, Medi! Përshëndetje. Mirë më njës. Ama po se na plaka dhe na zhurë kancerin. Amaner, bur, aman. O, bu, na, pa më foton ta të na trejme. Dorë, më është taj bukur. Përshë, që talenti keti, Medi? Medi, para talentit, për t'ju pyres për foton e profilit, si ju duket, se kam bërë fëqenërish për këtë dit. E, ma bëqe, o se o futet fash. Ua, stil avatarja ja i modeli shumë. Bi, është shumë e bukur. Si mi halesh. Stresi, ma. Bisht plumb. Është stresi, aj. E ndime, ndime, ndime. Wow, shishita shek. E pa besosh. Wow. Pse nuk që ke ti këtu? Talent s'ka mund po të them sa këshu dark humor. Jep. Dark humor. Talent i qymë në këto e fatkesish për hajt. Si quat një Afrikan që nuk është si orifër. Pa buks. I bardh. Ja, pëjtje. Që nuk është. Afrikan një gorë. I vdekur. I vdekur, po. Yeah! Me hile, qashki pa ka pa ku lek soni. Po ega, ega, qashki. Ja ka qu me mesaj, so, jo. Ega, ega. Ja, ja, se kam gjithë vetë. Hili është në ndryshimi me disë një mollë dhe një jetimi. Një molle. A dhe një jetimi. Po varet. Nuk e shes dot organet mollës? Mollën e zjedhën kurse jetimin, jo. Molla nuk ha tic familja. Ja, ja, e në kujte. Kush bje më shpejt në tokë? Një njëri në depresion apo një pupël? Një jemo. Fifi Big Brother. Jo, një njëri në depresion. Një pupël. Pupële mësa i ka vrar veten. Medi, është që jena shumë racista për ty, jena ti kuptu shaka dhe tuja shumë parë. Kështë jena, për tjetë. Jeni lartë parë, jo. Si quhet një djalë autik me armë? Automatik! Jo. Fuck! Forca speciale. Fuck, me. Dezecim, dezecim. Po, premeje kje po, premeje kje. Ama automatik, lale. Pa, ja, të dy, ja, mundi që. Edhe premeje kje po, Medi, bravo të qoftë. Edhe më. Dhe shkosh intervjis të kardi dhe dhe shkosh pasete të kualifikuarit. Kjo është Thomar A. Intervistës. Po për ishim dy veta, ju ku iku tjetëri? Iku e si ka punë të veta. Se ka love? Mirë, 4 po. 4 po, nice. Që bënë aty, që talenti kishe? Ashtë cak shu dark humor. Humor? Po. Të zi. Pa nga bënë i humor neve. Si quat një Afrikan që nuk është i uritur? Nuk e di. I vdegur. Ok, nice. Edhe premier i ken një po. Pse është celebrisht të bosh rështë finit? Nuk e di, o pja janë kanë komunitetin e tyre aty bosh. Vandam? Uri! Si fillim, që është ajo foto, ja? Që është kjo foto për video? Që me? Shqip t'luta, nuk fol gjut tjetër. Që mund të mund? Ta ka e mbanjo, po... Për këte pas ka pata i forca speciale. Ka të gjëngoj, për ndaj nuk flet do ta mam. E, jam fan i malë. Që po t'u ti more? Ja, jam shumë i mësium nëm. Që talenti keti, për ndam? Po, 32 nga emocioni. Që talenti ke, për ndam? Për ndam, me shumë thell. Jepi peci, speci, fol. Shmeksi. Peci. Speci. Peci, speci. O, speci. Një lesh pas e nërsh, dako. Mam që pas e nërsh. O, speci. Doja di qa është ajo në foto. Ka që desha me di? O, spe... Taleti im të li... Që të bësh re? Të li mure të bë gjithka! Ha, të li... Unë të këndoje... Të li mure të bë gjithka! Të li... Të li... Male, ma, o, zli, ma, zli! O, ma, qa nëdhi, ma? Levize kokën që se e mirë! Ashtë puna! Jo, ma, o! O, zli, ma, i ka... Jënë punëtor të laqit, më! Dik, mërë, o! Që të ndonë, Dak? Nuk e di, o, Dak? Po, quna! Mirë, Dak, a je mirë? Po, po! Nuk duket ashtu, nuk duket! Arjana, zemra vogër? Arjana, këtët nuk nga gjënë, ajde prisi të morëm, të marim zhënë! E keni marë njërë, në i di! Arjana, që bonë të mirë? Arjana, që bonë! Mun këndoj, mun të këndoj? Jepi, këndo, ha. O më gzim, po shaj her. Jam dhe t'nu umar, jam bja festivale. Pas kanë me korat. E ndër po që jem baj balatën. Ja, balë. Ja, e rrushën, se kërëm pala. Po shoni her, po shoni. Këtë katunar kështë. Oke, tani. Qesh një dit të shpia ime. Kova të shpia. Kënga histori, o plak. Ta kova gruan. Grua. O vada, ta bërë ti. Kështë tonë. Qesh në shtëpi, veqa bërë ti. Unë qesh të shpia. Stuk në alon. Veqa bërë ti. Përshëndetje zhë. Përshëndetje gërma fundit alfabetit.
Nuk ju gjoj unë juve, mjë ndit që grull. E nësëm të shëhimin. Një marrë lështë. Aje, shime plata! Kale të përpër. Që përbëni me përbëni kolektiv që me... Jam qunë në sedër. E shofëm, e shofëm. E shofëm. Po, mirë, mirë jam. Vetëm kam probleme me rullin. La kartë patu si ka kukurit. Pa ima! Ole, patos ke mërë nejë mërë, na pite jetë mërë. Kërë kam një medulla! Edhe... Kërë kam një medulla! Të bërë, në që është kjo? Amërë, nga që menë punëtorës. Ja, bo, amërë, sigur jemi në... Mërë shefi mërë, o, erë shefi! Bo mërë, o! Rafi me bëri mutë, kualifikon... Wato? Je, automatikisht... Wato? Shere mrapë... Bajna vore, futë rritardo! Kapitonën, kapitonën! O që unë atë dhëtë me ikë bërë. Hajde, hajde. Me shofi, me shofi. Kallon të intervista, kallon personal në gjokë. What the fuck? What the fuck? A ishte me vërte? Ku di unë nuk e di për... Ja, të vdek. Ishte me vërte. Ishte. Kjo është Thomar A. Intervistas. Hello! Hello! Hello, Vandam! Qa bëne? Apo të qohet ajo? Mua mlera hatë marë, o shef marë! Amore, sa vë ta more? Talenti me punu, lutje e shtrim plakash, edhe me knu. O qi! A, që pesem të fitosh? O, mlera! O, shire plaka! A, mirë! Qao! O, ti gzi marë me mlera hatë, a qao! Seriali përshëndetje! Përshëndetje! O, what the fuck? Nuk është sezonë në Shqipërit, apu? Ha, foli është seriali? Qa botë që ka lutë? Nuk është si jene. O, me zema, jo, me seriali. Ja. Ikan. Mirë se vini në Got Talent finale. Kësa radhe në diskull Got Talent Albania, ndryshe nga sezonet e kaluara, sistemi votimit do tjetë pak më ndryshe. Konkurentët që do shihen në vazhdim, se cili do sjellin një performancë të veçantë për finalen e madhe. Juria sërish do të vlerësojë konkurentët, por votat e tyre do përbëjnë 50% të pikëve. 50% që tjetër përbëhen nga komentet tuaja. Kështu që votoni në komente më poshtë të preferuarin tuaj nga finala. Pa humbur kohë, le të fillojë finala e madhe. Medi. Privjet. Medi. Medi. Nuk ju gjoj do thot Medi në 3-2-1. E po t'i jap fare ju rinë këtyre gjitha për jasë e futën kështu. Ma kujtoni që t'i jap rolin para se t'i bëjmë drag. Ok, boss. Medi ja ka futin të gjirë. O, Viken, qa po kënon, o, Viken? A, po ato elevator music sa të rrugulloj këtë mikrofon. Pe bëj unë me ti në editim. Po le e kam qefën të sh**. Nalis ishe bërgatit që për bërgatit dhe dyqyra shpet e shpet. Super fire. Respekt. Kjo që e talent pra dashur mishte mi të lutën të shpet. Vendosa të djek disa kalori, shtu që i vendosa flakën një fëmijë obez. Pra. What the fuck, what the fuck. Kjo një zivje që vetë mezi dhe taj gjenë. Nice. Kjo e të cardio. Tiri në loj qokolatash, lesbikët nuk e kanë qef. Ato që kanë arra. Eshe përkthyme, eshe përkthyme nga anglisht. Më të ashtë, s'kisha përkati qërë. Por. Oke. Pa thoi më vla, ty k***e që bolla, man. Ke qokolata me k***e ti. Për. Por i përkëdhejla këmpën motrës, mami u mërzit. Nuk e di që nga troj diqka me i priti se konë se arrot. Ku i ku kjo? Kur për i gudolisja këmpën motrës time, mami u mërzit. Nuk e di që nga troj diqka në lidhje se kur dulin dhe ajo. Fuck, no, no, no. Sepse po ngudullis të këmbën në barkë. Ah, se kuptove, Krist? E, shpjegoj me detaje këtu dhe fund. Jo, në kuptove që në fillin që kërta. Dhe ngudullis të këmbën në barkë, aha. A gozë i kuptove, Viken? Jo, në kuptove, ma, por nuk do të doja ta kësha kuptuar me fëtë të treni. Bori Basha. Ta një bërë këngëtarë këshu si pa pritin. Qa këngë në nga këndosh, Bori Basha? Në gjithë kopjume apo në gjithë originale? Pse më ofendon, ku kopjoj gjërën? Madri, në kurve të latin.
puna, tu bo galat. Kena boj talent show, bo jena kejt spat. Se qa ka boj njoni, tjetre se kupto. Po ka be qesh kot, se në është arfito. Discord me quna, tu bo galat. Kena boj talent show, bo jena kejt spat. Se qa ka boj njoni, tjetre se kupto. Po ka be qesh kot, se në është arfito. Ja dhe Kristi entuziasti gjithmon. Êshtë dyzuar dhe në kush fiton. Se qa ka boj njoni, tjetre se kupto. Po ka be qesh kot, se në është arfito. Discord me quna, tu bo galat. Kena boj talent show. Se qa ka bëjt njoni, tjetre se kupto. Po ka pe qesh kot, se në është efiko. Se qa ka bëjt njoni, tjetre se kupto. Po ka pe qesh kot, se në është efiko. Discord me quna, tu bo galat. Kena bëjt talent show. Se qa ka bëjt njoni, tjetre se kupto. Po ka pe qesh kot, se në është efiko. Me këto lafe bëjt milk qitash. E lisoni e koma p***ka. Pse, pse që thura a jun, pse? Puri basha për me e ke poplek. Qikon, mund vinë na që po e them se u zoom, po edhe nga unë e ke po. Po ti duhet vdesësh, nuk duhet fjej. Ok, nga unë e ke jo. Vdekësh. Po dhe të kurta po vdekëshit e po. Po pra se kurit po më të ndryshim. Fatos nano. Nano mos tani nano, na to e du. Fajl finale. Dhe filloj morali, no bobo. Dhe njerë, kur flasun, okej, qetësi. Më falë, ke më falë, oba. Tani, tani, merë një frimë thellë. Okej, tani më banë qetësi. Tashi, erdhëm që erdhëm finale, shkum dhe rikëtu. Tashi, si që kam vetëm unë në finale dhe do performo kam unë vetëm në finale. Unë në qëse do performoj vetëm në finale i bi që kam fituar. Jo, jo, nuk funksionon ashtu, po... Esh finale individuale. Po... Si, jo, jo, jo. O Krist, o Krist. Sa po të shpegojnë? Ti si jo e në të tëre tjeqarin. A di qap, një sekon, për me i hështë. Ti ven pak shlakën venit. Tani, nuk dojnë ta bëni ma ishtë mërzit shme këshu që nano ne po cilin të konkurentin të në armikun të në të popullit nëmër një. Zotin, doktor, k***i p***i, Sali Berisha, mirëse erdhë. Sali Berisha. Sali Berisha. Frim thebë dhe jërë, gjithë. Si glupë. Okay. Ma kap dorën Xhaxhi Berisha, të lutem, ma kap dorën. Jo, shiko, un ta them nga provoja, kurse doktori ta shpjegon nga literatura, mund të hyjë të thotë pse të bën mirë. Doktor më mbrëma. Më mbrëma, miku nano. Un ko pa u par. U bën, u bën. U bën. Shumë vite. Ju ke shumë seksuale kjo pjesë. Tek puna, i ke më shosë dorë. Vjesh zhvishun jo drejti, e zoti. Ktu e kemi krevatin ër burra mane, hapim i vojë shat. Doktor. Ha, po dëroni. Shpesh herë gjej veten në balkon duke pirë një cigare të drejtëve dhe duke menduar për kohët e vjetra. Se si më vjen në një kështu një dëshirë e brëndshme, nuk e di. Ke e ke dhe ti këto emociona si? Ashtë e vërtet, po unë e baj me verë. E me ndoj që punë atë ko të lardishme kur të dy bashkë ishim kryet pushtetit. E vërtet është, të gjithë këta pulalejnët me nduan që ne ishim kundra. Se ndjev ka që i ullet kur plasin këta dy. Se ndjev si kur show i këtyre dyre. Janë këto juria, jemi ne konkurentët. Për para të figurave jeni asgjë. Të unë me doktorin kemi një sekret. Doktor dhe a thua shtia për të e themun? E po ja themun. Me që... Prisne? Pas gjitha tyre 30 vite urejti e ambicje prapa krave, thell ka pasur një marrëdhënie shumë miqësore midis nesh. Miqësore apo te mase miqësore? Jo. Jo, shiko pak, çfarë kam gjetur unë në arkivën e shtetit? Çfarë është kjo foto, ha? Si mund ma shpjegoni ju këtë? Ha? Moment. Po dhënie dore është. Nuk është vetëm një dhënie dore, siç mund ta shikosh zoti Nano ku ka afruar dorën tuaj. Është kjo. Lutem mos i gatro, marrëdhënie diplomatike. Çiksi shumë afër e dora aty te Kastraveci, ëh? Kjo foto që shef ti këtu. Po. Është e fabrikuar. Qysh më vëlla, është arkiva shtetit, qysh. Çfarë ka vet Kristi, çysh. Po un kam qenë prezant. Po ndoca do çonat e fanbase-it që na kanë shitur në dy që e kanë fabrikuar këtë foto. Jo leva, jo X. Do janë fabrikime të opozitës. Pasta dhe lever hoxha gay, pasta e piqen. Ti tëvi sekret a i gay ka qenë, po. Ja të kytëm që është një talent show. Po, që po bëni ju, bja? Këtë talent show juaj është është tjeshtë i fasadë që unë me doktorin të likthejmi në pushtet. Ejo, what?
Nuk si por ambishin nga YouTube. Ka qene planifikuar që nga Got Talent numër 1. Aja! Nga të parin. Ja! Fiton të demokraci! Të marë pushtetin e Republikës së Shqipërisë. Na të marë të parë. Të falas për të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Qa thumë ua? Jere të Shqipërisë. Prangoja. E gjitha që duap të themi është që, është që. Në përfundim, duhet ta mbyllim me një dhënje dore, siç jemi këtu në foto. Në mënyrë diplomatike, ju lutem. Dora nanos nuk duhet ar diplomatike mua ti në foto, për të thënë drejtën. Bashkë doktori vjen nga malet. Na fal që nuk kemi as të gjatë. No, nuk është, po përpiqesh ta mbaj apo ka të thonë si ke? Ik me lena. U bë emocionale situata këtu. Nano. Në kalutim. E. Jo, nano, jo. Keni nga tru stacion, mo, që bënë këtu ju, mo. A i bëllim këtu, bolja kemi më shtetë, shtetë shqiptar, i apim dojnë njani tjetërit. E më bëllim, doktor. Aba dojnë. Urë në, shtrëngurë. Mu duke e shtrëngurë. Pa, ndjej dhe unë këtu atë shtrëngimit. Shumë sensual, e. Shumë sus. Atëherë, fëmi të vejgjë që po në ndishtin. Mesazhi i këtij episodi. Miqësia triumfon gjithmonë. 10, 20, 30 vite të kalojnë, miqësia mund çdo të keqe. Shqipëria po kërkoj se Zoti vetë ta negoj. Faleminderit dhe natën e mirë. Unë ju pus me doktor. Të lutem gojat. Shumë faleminderit dyve që morët pjesë në Got Talent. Faleminderit ti që më ftove. Premier është po. Edhe premier. Edhe premier. Sa shumë menu. Jo se thash, a kupton. As pak nuk kam dikë më kallash tu mbrapa me, a. Eksaktësisht. O Berti, iko Berti, iko Berti, pas pak. Ato po thon po ti vjeve kallash. Po apo jo? Po la, që të them, unë do më fusin kalash. Te pa kokën braba të ludem, ashtë nga ato të depove kalash? Superstars. Bleku. Tani që ta merë një vesh juve, Bleku ka më ka shkuinja 7-8 mesaje. Edhe... Apo jo, edhe thot aman të lutëm fut, do të thot diçka, kështu që... Hajde Bireku, mirë se erdhe prap, tani... Qa do të më tregosh se... Këtë gjithë në shaka tjetë në Facebook? Lutëm, shans më jepni, më jepni një shansë. Ha, se të kemi dhënë, je këtu në skenë, jepi, ha. Me vërte? Jo, me gjasme. Ta shi që më dhatë këtë do më thënë këtë rastin. Se emocionu. E, që të co? Do filloni të qani. Ha, më vla. E, dashuria, është diçka që nuk mund të shpjegosh dot me 2 a 3 fjalë, ose mbase 4, por ama, një gjë që di unë është, asnjëherë në botë mos e ngatro keku me Byrekun, ose me Lakrorin, si ta keni juve më mirë. Ah, kek mor kek, si më ka ta ndjese kështu, ma hoqe gjizën fare ma hoqe, kjo këng shkon për ty kek, e kam shkuar nga thellësia e furë sime. Mbasë se në të dy nuk jemi pikur me dërisht, ama këto vajgjë të dedikoj ty, por si fillim, a mund të të pyes? A mund të të vëbollë të ngoj, bollë të ngoj, a munde, munde, a munde, munde, a mund të vëbollë të ngoj, bollë të ngoj, a munde, munde, a munde, munde. Let it go. I'm on the moon dance. Tanto, o que diz a bomba? What the fuck? What the fuck? Dal, pretty here, pretty here. Si s'ka ardhë shoti këtë tërë në gallu, ma vjemo me... Ka robi talent, vjemo me personeta Facebook, vajzë. Do, këtë ti qenë super talent. Automatik muti. Automatik, na falë. Ka që e kuptoj shumë. Për njërët për rastin dhe bëtë... Për njërët, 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 për nj
Jo, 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 jo. I kam të zëna se po ha buk. Agjëroj, agjëroj se jemi me Ramazan. Po që jam të pi birë të të ju, a u. Për e meja, po. Pa tjede që po, zhute që po pyjdemi akom. Pa diskutim bides. Po edhe për e meja përrek. Bile, bile, bile. Bile, bile. Bile, bile në kojnë tate. Imagina ka gjithë këtë Facebook gratë, me imagino. Imagino e bolem gojt gratë. E, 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 e. Mundi të va bolet në gojt. Jo, i got me vall. Qofse bleni bugatçet plot, do kesh i vall. Isha i qartë. Tani po ngjerem pishman që është tipa plaka te Golden Buzz. Po do të skandal këta. Nice. Super dështim. Vandami. Vandam? O, Vandam. Rola, rola. Vandami. Vandami? A ishtë ish vetë vetja dhe fiton, pa... Vani. Vani, jo po Vali, jo po Dami. Kishte parë shefi, mre. What the? Rëf kamioni. O, gzim, o mlera hatë, mori. O, e më plakë, më plakë. O, prit, prit, prit. O, e kamioni me plakë. O, Ua! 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 U që ka me bëgë këtu mërë. Talenta ke, apo më dhe më bëgë. U, e, e, u krish. U, shtria e. Ka dha mërë, kom shia. Që talenti ke, mërë. Jam punu. Jo, duke ti. Ja, ku a një palë të këpirat, vërdo. A, mërë e lëgë rulli, që e kella me bëgë. Kala e me. U që rulli mërë e, u, unë dhash një dhe tyri unë ty. Unë thash ty, shko ve plakat. Po, zi. Kanja. Po, zi njëri nuk do. Ja, fjesha ta të bëtë. E, hajtë mirë pafshin. Vandamo, natë në mirë. O, po që ka marrë të mërë. Hëbra, për që ke ardhë? Ja, më vëpaka, që më vëpaka që ke. Hekë të në fërë, më. O, me blera hatë mërë. O, zëfë, o, zëfë. Ikani. O, më shkaj me ropërë, jam. Ikani, jo! Gatë me shprejnë! Vandami, po të lem të lyen shokët me boj, natën e mirë, Vandami! Natën, po natën! Tuj natën edhe gëzimi, që ka i. Natën gjithë familje! Natën! Natën nga gëzimi! Natën gëzimi, natën! Ju duham shumë! Dhe ju! E kuptoj, me kuptoj! Ju! Faleminderit shumë që ndoqët të Got Talent, mos harroni të votoni preferuarin tuaj nga finala duke komentuar më poshtë. Pavarësisht votave të juris, nuk ka rëndësi se çfarë paraqitet këtu në ekran. Ju mund ta ndryshoni plotësisht rezultatin duke komentuar më poshtë preferuarin tuaj. Ndëshihemi shumë më shpejt nga që mendoni. Live nga serveri Discordit e Kristit. Ky ishte Discord Got Talent Albania 3. Shihemi në videon e radhës. Radla gjeni katonar normal. Duke votuar. Dhe do shihemi. Nuk ka rëndësi se çfarë. Pavarësisht
will start in an hour. Passengers are pleased to check in their tickets before the flight begins. Please show yourself at the B2 counter.